Amintiri. Mai mult pe proiecțiile cum am deja. Përshëndetje, përshëndetje zemra të bukura, mirë se erdhët në këtë kanal. Jemi në vlogmasin e 18. Sa po, dërgova Adrianën për në shkollë dhe Argita iku, dhe mu do më duhet të dalë që të blej bojën, do shkoj me marë boj, flokësh edhe do të kthehem më pas. Do të kthehem dhe do të shkoj direkt të klientja. Sot nuk e di për të gatuar, e ka menduar më tepër një supë, me që është ftohtë, dhe e han të gjithë, pra supën e pulës me oriz, një koto supa me limon, me gjalp, edhe me pak specë të kuq, këtë do të gatuaj sot. Oh, e pëlqejnë të gjithë këtë lloj supe. Edhe këtë kisha menduar sot në fakt me gatu, sepse është dhe një gatim i shpejtë dhe unë nuk kam kohë. Ka që shkoa, sepse më duhet rinja 3 orë me flokët. Nëse ajo do të sjellë dhe shoqen e saj, më duhet rri 5 orë. Mora molton me vete, po e ha rrugës. Edhe, po i kitë ble bojën. Bojën do t'a marrë tek Honda Center Professional, bojë profesionale. Edhe më duhet qëndroj një 3 orë atje me klientën tjetër. Dhe sot në fakt s'kam ndrua sërqafat, më duhet se zbë du t'i kësha ndru që mbrom sërqafat të krevatit, por ja që e lash mazore, mbrom dhe thash t'i bëj sot. Më duhet që ta pastroj mirë, dyshej, kun krevati komplet, ato gurët që janë të krevati, më duhet t'i laj, t'i pastroj. Në mëngjes, me që dola këtu afer të këteti, gjithmonë kur zbres poshtë i qender, unë një 10 minuta do qëndroj afer tek deti se e adhuroj detin edhe borën, këto dhe dyja i adhuroj. Dhe do qëndroj pak aty dhe do të pim kafe në mëngjezit. Harrova të them, s'kemi pi kafe. Hapim qik syt. Do ulemi të kafja ime preferuar. Flokët e mija nga që bëra banjo më bram dhe kam vën kapuqin, në gjithë sot është dhe shumë ftoht, edhe vura dhe nga ftoht i por i kam si lesh këshur. Si kam dhe ka qurella. Edhe më duke si këmë janë bërë si koshere bletë. Edhe si kam kreur që ti kre... Jo, për ti kreur që i kam kreur. Po kur i kre me kreur, fryje. Por me tharë se do thoja nuk i kam drejtuar, nuk i kam kreur. Edhe vetëm pak më brëm, para se të bia në gjungë. Edhe di si kam, sot po ta e që ka kuqina, po jo, dalat. Morëm jodion, të shë dhejkim të kafja, shpejt e shpejt, së s'kam ko. Da doli dhe koha këtu tek deti. O zot, sa e odhuroj këtë detin, o zot. Do njerën vjen që t'lahem këshu në këtë të ftoft. Ta këthej shpejt e shpejt kafe, një herë pam pam. Një pëheq do të kapuqin, se i kam flokën. O zot, hakarek. Ta bim kafe shpejt e shpejt edhe të puna. Aj, sa e ngro. E mbarova kafen, shpeti shpet, a shi dhe i kitë marrë bojën. Më kanë ndihmuar shumë, duke më shtuar shumë punë, ka që e kam përmend shpesh shpesh në për videot e mija. Edhe më shtuar shumë punë. Sinqerisht, kam shumë takime. Po thuj se çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë do të kem. Një është e sigurt, po edhe më shumë. Për shumëllë sot, kam të klientën. Tani, ajo më mori tani në telefon dhe thotë do të vide një shoqa ima për t'i lyer. Edhe ajo tjetra ka bojën vetë. Edhe kështu që ndoshta duke thënë gjithmonë që shkojnë punë me takime, më kanë ndihmuar edhe më shumë për të mbyllë takime sa më shumë. Me flokët, me make-upin, me të gjitha, pra me këto që mbajon. Tani ose i bëj të gjitha, por tek flokët, më tepër jam tek prirja e shkallëzimit flokut gjatë dhe kare. Ndërsa flokun e shkurtër fare që e presin ca shkurtër, vetëm mami tim, nuk e pres dot.
Se bëj dot. Me kapim po. Edhe po më shikojnë ca goca dhe e po thoshin që po bëm video. Edhe po qeshtin. E më ngritën dhe dorën. Erdhëm tek Hondos, do të shkojmë tek bojërat. Shkojmë marr pak bojën. Shpejt e shpejt. Edhe do ikim se na vajti vonë. Mora bojën, tani po zbres. Mora një oksigjene e 1 litër sepse më duhet. Nuk e mora të vogël. Kështu që shkojmë vrap tek puna. Po i bie shkurt këtu dhe kemi radion, këtu kjo është radio e hapur dhe shikoni pak kocën sa bukur. Jasas. Më ka kërkuar Argita disa ambëlsira dhe po e marë me lo makaron, ha? Nuk po i durohet asaj, se do e t'i boja vetë, po hajtë. Po i marë pak sa për nepë, se ajo i ha shumë. Edhe ndalohet 2 minuta këtu, shikoni pak të baklavat sa dhe bukra, gjurin shilë. E morëm dhe mbëlsirën për birin e matë. Dhe voilà, sa po erdha në shtëpi, do rri dhe pak edhe do të shkoj do marr Adrianën nga shkolla. Atëherë do të rregoj e çik sepse isha tek Hondos, mora bojën, tani që e kam këtu me gjithë oksigjenin, oksigjene. Edhe këtu do t'i tregoj pak e këte, mora këto peshirat, ktheva tek Hamaja për t'i marr Adrianës brëndshme. Edhe i mora atë Adrianës dhe thasht mërë këto pishet ishin me ullje. Po ishin lezeqëm, tani nuk e di se si mund do jenë materiali mirë, se këshu duken si kur do forcohen. Por me ullje thasht pëse jo t'i kemi për ndres, këto ishin të lidhura si për festa, edhe ishin dy copë, pra janë më tepër për dush. Edhe thasht ti marë, këto unë i mora 14 euro të dy. Pra të dy këtos janë super, janë të mëdhej në fakt. Edhe thashtu ja tregoja që ktheva 2 minuta edhe i mora. Atëherë drejtova pak flokët, sepse bëra banjo. Dhe nuk e dija e thash në mëngjes, apo jo, se s'po mbaj mend tash se çka kam thënë në mëngjes. Bëra banjo, unë dush bëj gjithmonë, bëj shumë shpesh. E di që për flokun në fakt është pak i dëmshëm, sepse flokët do i ndyr, por ja që nuk më rrihet pa bërë dush, nuk më rrihet. Dhe tani do ndroj pak çarçafët dhe do ta pastroj pak me fshesën me bateri. Gjithashtu dhe këto tre panoramat që kam vendosur aty lart te krevati, edhe gurët e krevatit, pra komplet, do t'i marr pak plurat pjesës së kokës krevatit. Kam vendosur pak tabletin në atmosferë, nëse ngjoni. Zhurmën është zjarë dhe jashtë bie borë. Këtu tek unë është diell. Tek tableti është borë. E, kam vënë muzikë kështu atë zjarin. Na erdhi dhe Argitushi. Thank you.
Atëherë unë do të laje kokën e krevatit, se ajo është velvet, komplet skeletin. Dhe këtu kam që e laj gjithmonë, ujtë nxehtë, pak uthull, pak ilaç shenësh, edhe pak soda bikarbon. Edhe ujtë shumë i nxehtë, në fakt se përdoj shumë të nxehtë ujtin.
E mbarova, dhe dhomën, krevatin më tepër, por i lava pak me që kësha dhe ujtin e nxehtë, lava pak edhe ambazhurët edhe komot e vogla nga sipër. Edhe tani unë do të shkoj sepse kësha vënë dhe supën me zjarë shumë të ullët, edhe do të shkoj të shikoj dhe të heqë supën. Ta marim edhe të bledit. Dhe ulla tani, sepse më duhet të bëj mbylljen, por edhe të shkoj të bëj kafe turke. Se e dini ju, neve pim kafe turke. Kështu që do shkoj të bëj një filxhan tek tani, do ta pij bashkë me burrin, si çdo mbasdite, Tani s'është mbasdite, s'dashi u ersu. Është mbrapa mbas ditës. Kështu që unë do ta mbyll, do bëj mbylljen dhe do të shihemi në video tjetër, por mos harroni subscribe, like, comment, çfarë të dëshironi, çfarë t'ju doje bardha zemër. Gjithashtu mund të më gjeni në Instagram vlogs me Elin dhe për të gjithë ju që festoni Krishtlindjet, unë kam video që kam bërë për dekorin e tavolinës, si e kam pasur vitin e kaluar. Pra mund të kërkoni tek videot e mia këtu në YouTube, tek vlogjet, gjithashtu edhe në Instagram. Instagram janë më të shkurtra, si që dini. Ndaj dhe dua t'ju uroj natën e mirë dhe shihemi nesër. Në video tjetër, natën.